Bashkë me një grup kolegësh të Partisë Demokratike, grupin parlamentar të Partisë Demokratike, ne sollëm sot në gjykatën kushtetuese shfuqizimin e ligjit të tatimit mbi të ardhurat. Ekspertët e Partisë Demokratike kanë analizuar këtë për pothuajse 4 muaj dhe ne besojmë që ka bazë për shkelje të kushtetutës në dy element konkret. Së pari është siguria juridike. Fakti që një ligj ndryshohet duke pasur parasysh që shkakton pasiguri tek individet që do e zbatojnë atë. Dhe së dytë është barazia para ligjit. Sot i kërkohet profesioneve të lira që të paguajnë një tatim 15%, ndërkohë që kemi nivele tatimi të cilat janë 0%, 8% për dividendin e bizneset madh, kemi 13%. Pra, këtu cënohet dhe barazia për para ligjit. Barazi e cila është shumë rëndësishme, sidomos në aspektin e taksës. Ndërkohë që nga pikpamja ekonomike, edhe kolegët besoj do flasin dhe do të thonë diçka, është një çështje që grupi parlamentar i Partisë Demokratike e ka mbajtur gjatë gjithë vitit fundit si shqetësim, sepse preken të paktën 30.000 individ profesione të lira, avokat, jurist, profesionist të lirë, noter, dentist, farmacist, për një të ardhur në buxhetin e shtetit 30 milion euro. Po është një shtres e mesme e cila është duke u larguar dhe është mbitaksuar. Taksohet pothuajse 95% e popullsisë për të shkuar fondet në 5% të popullsisë. Unë besoj që është një shenjë që grupi parlamentar i Partisë Demokratike dhe të gjithë individët e Komisionit Ekonomisë janë të shqetësuar për të mirën publike, janë të interesuar dhe të shqetësuar pikërisht për dëmin që po shkakton në këtë shtres saktuar të popullsisë dhe janë të shqetësuar sepse sot buxheti i shtetit është kthyer në një listë favoresh. Unë shpresoj shumë që gjykata kushtetuese të ngrihet në nivelin që i takon, gjykata kushtetuese të mos caktoj precedent të cilët janë të rrezikshëm për besueshmërinë e saj dhe të jap një vendim në të mirë publike e cila në këtë rast shkon me shtresën e mesme. I bëj thirrje edhe kujdo që do t'i bashkohet kësaj padije si pal, kushdo që është interesuar, kushdo që t'japi mendimin e vetë, duke filluar nga institucioni avokatit të popullit dhe deri tek përfaqësues të tjerë, që t'i bashkohen në grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Ne besojmë ke institucionet, ne besojmë ke forca që kanë institucionet, po besojmë dhe tek ligji. Dhe shpresoj shumë që gjykata kushtetuese të mos zhgënjej ato që besojnë tek institucionet dhe ato që besojnë tek ligji. Faleminderit. Sejta Baku, prezenca juaj sot bashkë me kolegët deputete të Partisë Demokratike, a është edhe një sinjal që ju tashmë jeni pjesë e grupit parlamentar, jeni bashkuar me pjesën tjetër dhe jeni shumicën e grupit parlamentar pasi ju kemi parë të mungoni në mbledhje të grupit? Tani, sot lajmi është tek gjykata kushtetuese, po unë nuk besoj që ti kenoj dyshim që unë jam me grupin parlamentar të majorancës, ë? Kështu që në këtë drejtim sot ta mbajmë lajmin tek gjykata kushtetuese dhe tek fakti që grupi parlamentar i Partisë Demokratike sot ka sjell këtë padi. Edhe dy kolegët besoj që duan të ndajnë disa shqetësime, zonja Koti dhe zonja Koliqi. Ligji për tatimin mbi të ardhurat, një ligj i shumë diskutuar në Komisionin e Ekonomisë, po jo vetëm në Komisionin e Ekonomisë, po nga gjithë shoqatat e kontabilistëve, nga Instituti i Ekspertëve, është një ligj dhe sidomos këto nene për të cilat ne depozituam dhe kërkesën në gjykatën kushtetuese, është një ligj i cili godet shtresën më të ditur të shoqërisë shqiptare. Shtresën e profesionistëve dhe të gjithë aktivitetet që kanë në qendër të vëmendjes dhënien e shërbimeve profesionale. Me vendimin e qeverisë, i cili doli pas botimit të ligjit ose pas hyrjes në fuqi të ligjit, nuk ishin vetëm profesionet e lira, por ishin, pra nuk ishin vetëm aktivitetet veprimtarit ose aktivitetet e juristëve, aktivitetet financiare, aktivitetet e veterinare të shëndetësisë. Por aty ishin të përfshirë edhe aktivitete të cilat e ka për detyrë shteti që t'i kryejë ato. Janë aktivitetet kulturore, aktivitetet arsimore, aktivitetet shlollëse dhe argëtuese, bile edhe aktivitetet e kujdesit social. Pra të gjithë në shteti qeveria, në vend që këto aktivitete të financoj,
dhe t'i incentivoj që ato të kenë sa më shumë aktivitet në dobi të të mirës së përgjithshme, për kundrazi bën atë që i rrit taksat dhe i detyron ato të paguajnë 15-23% të ardhurave neto për një vit ushtrimor. Nuk mjaftoi vetëm fiskalizimi, i cili rënoi të gjitha bizneset në Shqipëri, por vazhdoi edhe taksa ose tatimi mbi të ardhurat dhe vetëm për një kategori. Në fakt, qeveria gjithkohën pretendon se nuk se ka biznesin me taksa zero, por në të vërtet ai nuk rënoi vetëm një pjesë të shoqërisë ose një pjesë të biznesit, për një kategori shumë të madhe të gjithë profesioneve, të gjithë shërbimeve profesionale. Nga raporti i Bergjit, të cili u publikua para disa ditëve, thuhet se administrata shtetërore është e paaftë, është e dobët dhe është e korruptuar. Në fakt është kjo administrat e dobët që po i shërben qeveris, po merë urdrat nga qeveria dhe po i zbaton ato duke hartu ligje që janë në kundërshtim me të mirën e gjithë poplit shqiptar. E njëjta gjë edhe për hartimin e këti ligjit, është e njëjta sjedhje që po bëhet në kundërshtim të gjithë, ose ka një goditje për shtresën e mesme, për ato që janë më të ditur dhe të cilët duhet të incentivohen nga qeveria. Unë besoj se gjykata kushtetuese do të jetë në lartësinë e saj dhe në këtë rast do të vendos në të mirë të shtresës së mesme, në drejtim të mos mbylljes së bizneseve dhe në të mirë të popullit, që shpopullimi mos jetë në masë edhe për këtë shtresë që siguron të ardhurat me forcat e veta. Zonja Koti, mund na jepni një qëndrim se duhet rrëzuar projekti që pa tjetër sot, ne në emër të grupit parlamentar të Partisë Demokratike, pasi kemi punuar për një kohë të gjatë dhe me propozime që ka sjellë Ministri e Financave, që në krye të herës kur ka nisur diskutimi për ligjin për tatimin mbi të ardhurat, ne i kemi kundërshtuar. Madje kemi qenë në diskutime të vazhdueshme dhe me Bankën Botërore, që ka qenë një nga promotorët e ligjit në Ministrinë e Financave, për ta instruktuar këtë institucion me ekspertizën e duhur. Përsëri ligji pati shumë probleme, të cilat u miratuan me forcën e kartonave të Partisë Socialiste në datën 30 mars të vitit 2023. Ne kemi kundërshtuar dhe nuk kemi marrë pjesë në votimin, qoftë në komision e kemi votuar kundër, por dhe në parlament, sepse mbi të gjitha ky ligj përveç të thënon profesionet e lira, ato që thanë dhe kolegët më përpara, por do të rëndojë në xhepat e qytetarëve shqiptarë, sepse çdo produkt dhe çdo shërbim që do të ofrohet, minimalisht do të rritet çmimi 15%. Kështu që kjo qeveri po mendon vetëm si të mbush buxhetin e shtetit me të ardhurat të cilat do të vinë nga ky tatim shtes që do të vijë nga profesionet e lira, por mendon vetëm si të zhvat qytetarët shqiptar dhe të varfëroj këtë shtres e cila ka vite që vuan, qoftë për rritjen e inflacionit, qoftë për uljen e pagave të cilat nuk janë në lartësinë e dur, për ndihmën ekonomike, për ndihmën sociale dhe për minimumin etik që endi kjo qeveri nuk e miraton. Kështu që ky ligj në të rësi ka qenë i kundërshtuar dhe nga grupet e interesit, nuk ka gjetur dakordësi dhe me shoqatën e kontabilistëve, nga ne jo e jo në asnjë mënyrë. Kështu që të gjithë tani që ka filluar zbatimi i ligjit që nga data 1 janar po e ndjejnë dhe janë shumë biznese të cilat kanë aplikuar për të mbyllur entitetet e tyre ekonomike, për shkak se do paguajnë më shumë detyrime në shtet. Kjo qeveri duket që e ka armik biznesin, e ka armik qytetarin shqiptar, por shpresoj që të mos jetë vonë për ta kuptuar këtë gjë dhe për të pasur një reagim të fortë dhe nga grupet e interesit, nga vetë biznesi, nga vetë qytetarë, sepse në fundit jemi ne që jetojmë këtu për ditë. Faleminderit.